Këtë mërkurë është zhvilluar mbledhja e Senatit Akademik të Universitetit të Shkodrës Lëgjura Kuqi. Gjatë mbledhjes rektori i këtij universiteti Tonin Gjuraj kërkoi nga dekanët për gjithë departamenteve dhe çdo pedagog që të shfrytëzojnë çdo mundësi në mënyrë që regjistrimi i studentëve në dy fazat e mbetura në Universitetin e Shkodrës të jetë më i lartë. Ju lutem mos e ndërsoni asnjë orë, asnjë minutë, edhe pse janë dhënë preferencat. I kanë dilema të mëdha maturantët, kuptoni se kanë dhënë preferenca dhe është momenti që ta ndajnë mendjen se ku do shkojnë. Shfrytëzoni networkun që keni, çdo lloj lidhje që keni. Shikjo, një student i thot kushëririt ose kushërirës në shtëpi, në lagj ose kudo tjetër që është, apo një prind, dhe ju lutem shfrytëzoni jo vetëm Shkodrën. Shfrytëzoni, domethënë, gjithë këtë hapësirë veri lindore që ne kemi folur dhe që mundësisht edhe që nga Ulqini deri në Prizren, sepse ka emër të madh ky universitet dhe dyshojnë të vinë te Universiteti Luiz Gjura Kuqi. Kështu që leta shfrytëzojmë edhe dy fazat e tjera, që është faza e dytë dhe faza e tretë, pastaj për regjistrimet e reja. Gjithashtu Gjurë kërkoi që të merret në konsiderat diaspora akademike, duke qenë se nga Universiteti Luiz Gjura Kuqi kanë dalë emra të shuar akademikësh që janë në disa prej universitetëve më të mirë në botë. Tjeni shumë të hapur dhe mundësisht të merrni, të konsideroni rekomandime që vijnë nga diaspora akademike. Një sfidë të rëndësishme që ka ky universitet, do ketë ky universitet që e kemi përmend disa herë, që është ndërkombëtarizimi, ne nuk mund të realizojmë ndërkombëtarizim pa diaspora akademike. Ju kujtoj edhe herë që kemi plot të ri të reja, të cilët kanë dalë nga bankat e këtij universiteti, mund të jenë sot në një cikël tjetër studimi jashtë apo në biznese, në korporata të ndryshme, në media, në politikë, në akademi, në vendet OECD-s, në shtetet bashkuara, në Evropë, kudo. Ju lutem, ne do të përpunojmë një politikë ndryshe. Në rendin e ditës ishte parashikuar konstituimi i Senatit Akademik të dalë nga zgjedhja 21 qershorit, si edhe zgjedhja sekretare të Senatit dhe zëvendës rektore të Universitetit të Shkodrës.